Faleminderit kryetar, të nderuar deputet. Realisht prita që na emën qeverisë së Kosovës dalë dhe ta arsytoj këtë refuzim kryeministri Kurti, sepse unë e falendroj ministrin për kurajën edhe guximin që pati me dalë, me fol dhe me arsytu diçka që nuk arsytuat, dhe ma shumë na foli për marrëdhënien ndërkombëtare dhe ma shumë na foli qysh Kosova nuk i prish raportet me SBA-n, na foli për lancimin e strategjisë që e mirë presim, shumë mirë, mirë, po kjo punë është bërë tash 7 vite. Tash 7 vite ka angazhim pra prej fillimit të projektit të MCC-s, dhe më thonë është ka pas një angazhim të disa kryeministrave, të disa qeverive për me orë deri të një projekt i tillë. Dhe sot, dhe më thonë pa prit mas, kemi një refuzim të pa argumentum nga qeveria Republikës e Kosovës për projektin e gazit. Për deri sa, kemi një studim të parafizibilitetit që është bërë nga kompania Black & Veatch, që ka kushtu dikun rrëth 7 milion dolar, nuk kemi asë dhe një argument vetëm nga qeveria Republikës Kosovës, sepse po refuzuat këtë projekt. Tashmë, po ndryshojnë pak dhe po dalim, po thojnë që do ta shohim në vitet në vazhdim. Ju në zbut pak në raport me këto. Une e kuptoj që është zbut kryeministri, sepse kryeministrin e kanë refuzu qytetarët. Kryeministër, mos u zgërdhi, se puna është shumë serioze. Ju ke kërku qytetarëve me bashkëqeverisë me ta, kanë refuzu kryeministër. Do me thonë, 4 komune i ke qeverisë, sepse i ke friksu. Qeverisja jote kanë gjallë pasigurit madhe. Qeverisja jote kanë gjallë frikë të qytetarë. Pra, qeverisja jote e ka refuzu projektin ma të rëndësishëm, ma shpove se pavarësisë e Republikës Kosovës. Mu, sincerisht, për të thamë, ta kom thonë sonësën e parë, po më pëlqen arroganca jote, jashtë mase. Jam shumë i lumtur dhe çdo ditë du me të po qështë. Po po njëm ketë si qytetarë, sepse po degradën vendi. Po degradën vendi, jashtë zakonisht shumë, me qëtë arroganca që e ki dhe me qëtë qasje që e ki. Pra sëtë në vend, na vëtë qeverisje s'kim. Na po të shohim, dhe me thonë është për keqardje, se s'kam qarë pak po marë me ty, emrën ministrin e shëndetësisë sot e bën i lajmë, nesër i shkon vizitë. Do më thonë me bën i lajmë tjetër. Për shkak të varfësisë të aktiviteteve tua, do më thonë qërë me qka mundu është me mbulu ditën. Pra ndaj edhe sot kryeministër dil edhe shpjegoj u qytetarëve sepse ke refuzu një projekt kaq të rëndësishëm qysh është gaz sjellësi pra në Republikën e Kosovës. Për me bën hala më të fuqishëm refuzimin tënë, i e quve ke hapë të nderin edhe për renovimin e Kosovës A, pro tjetin kundërshtimin edhe të bashkimit e Europian, edhe shtetet të bashkuarat Amerikës, pikërisht pra për domen që i shkakton shëndetit qytetarve për dhimi energjisë prej Kosovës A. Pra edhe sot me dalë me thonë argument që duhet mos me vazhdu matutje me këtë projekt, sepse Evropa është një kriz t'il, dhe me thonë kjo është të vërtet që sot për sot është një kriz. Po në vitin ashëm s'do të thë që do tjetë njëta. Pra ndaj diversifikimi është tepër e rëndësishëm. është tepër e rëndësishëm. Po më vjen keq sepse po mbashkësh që jemi taborët kundër ta politike, unë nuk shapos qef asë dhe njëherë të vetë me kur diçka e tilë me ndodhë pej një qeverie të Republikës Kosovës. Mirë po, mesajët i ke marë për i qytetarëve të Kosovës. Dhe unë uroj që ti të vazhdosh me avazin e vjetër, qështu një që është gjithë të vazhdu, sepse na po e shohim se çfarë mbështetje po e merr dhe çfarë përkraje po ki. Po e shohim edhe varfrinë tonë politike që po e sjellin për të gjitha fushat, edhe në ekonomi, edhe në sundim ligjit, edhe në energji, edhe në shëndetësi, në gjitha pra, në gjitha. Prandaj kryeministër nuk është mirë më ufshe pas ministrave tu në këtë rast, sepse ministra për me dalë me argumentu qysh nuk duhet me ndodhë një projekt i tillë, do duhet me pasë mrapa një student parafizibilitetit ose diçka tillë, e cila do ta dëshmonte me fakte. Po ministra në mungesë sojna del thëtë që është kemi strategjin, po e lancojmë strategjin me kryeministrin në vitit 2022-2030, po shumë mirë që po e lancojni. Dhe më thonë, por refuzimin e këti projekti nuk kanë me ta folë qytetarët. Pra, sot po i bën domin matë madhë të mënshëm qytetarëve, gjeneratave tashme me pozicionin politikë
çfarë e ke marrë karshi këti projekti te për të rëndësishëm. Edhe ne e përtham, mas pales pavarësisë Kosovës, nuk ka pas projekt ma të rëndësishëm, edhe për sigurin tonë, edhe për ekonomin tonë. Pra për të dyja, sepse qëndrojnë qindra miliona taksa paguzve Amerikanë në këto projekte. Une prapë të thamë, mosum shef, del para shtetarve dhe shpjegoju shtetarve pse ki një pozicion t'il kundër këti projekti ka së transition. Pra, a është qështje e përcaktimit të në ideologjik? Apo ku a problemi? Pra ndaj, me dalë sët edhe me na folë tjesht për lancimin e strategjise, qysh raportet me Amerikë, si më prishe, dhe më thonë, këto janë diçka që s'pinuj mo. Nuk pinuj. Pra del edhe shpjegoj e japi arsye tua të vërteta pse e ke refuzu një projekt t'il. Pra për deri so Amerikanë kanë studim para fizibilitetit, ti s'ki kur gjo. Ti thjesht ki qëndrim politik që për refuzat. Pra s'ki asë gjë tjetër. Asë një argument sot duke ofrën se pse e refuzën një projekt t'il. Pra asë një vetëm, asë nuk e ke ofru tash e tre mujë prej kur që flasim pra si deputet dhe si klasë politike për këtë projekt të i për transition. Sa i përket asoj që tha ministrja së qënë hup mjetet, nuk a thonë asë kur qënë hup mjetet, ministre, sepse nuk është ndorën tuaj, është ndorën në State Department, është ndorën në State Bashkuarat Amerikës, në rrasë se projekte tila dhëtë nëse ato mjetët dhëtë shkojnë në projekte tila apo jo. Por nuk është ndorën e qeverisë kurti se ku i qojnë Amerikanë të mjetët. Kjo është, dhe me thonë, një farë dhej mashtrimi që mundoni me oboj qëtëtarve. Pra, është sinqeresht, është përkeqardhje, është përkeqardhje dhe është nështë edhe pak përshqecim gjendja e kryeministrit tonë, po përmenej që mas 14 shkurtit kryeministr ka orë 14 nëndori, se dhja ke kuptu, se na ke pas lodhë me 14 shkurtin, ka orë 14 nëndori, adi me sa komuna e vitë kryeministrë. Ardin kryeministrë që i qeverisë 4 komuna që i përfshin komplet 220.000 qytetarë. Dhe me thonë, partia demokratike i qeverisë 9 komuna që i përfshin dikon 620.000 qytetarë. Që ku e me të kryeministrë, a beshe? Të lutëm deputet të gjithë qytetarë të Republikës.